E miq, jemi në Fier, jemi për të dhënë një apartament me qera ditore për gjithë ju që vini me pushime në qytetin e Fierit dhe do një apartament me ditë, kemi apartamente për ju me qera ditore. Apartamenti që kemi sot është në lagjen Nimaj në qytetin e Fierit, te rruga e Varrezave të Dëshmorëve. Apartamenti është i mobiluar me gjitha kushtet e nevojshme. Shikojmë dhe pjesën e apartamentit brenda. Apartamenti jepet me qera ditore. Në qoftë se jeni dy persona, është 35 euro dita. Në qoftë se jeni më shumë se dy persona, 4 persona, jepet 50 euro dita. Në qoftë se ju doni ta merrni për shumë ditë, atë do bëhet dhe ulje. Dhe shikojmë pjesën, kemi dhomat, kemi dy dhoma. Është dhoma e parë. Kemi dhomën e dytë. Apartamenti është mjaft mirë i mobiluar. Kemi pjesën e banjos. Kemi dhe pjesën e dhomës ndenjës dhe kuzhinës. Kemi dhe pjesën e balkonit që të nderni rrobat. Dhe është vërtet një apartament me gjitha kushtet. Ju ftoj të gjithëve, ju që vini për pushime ose doni të kaloni kohën me personin tuaj të zemrës, na kontaktoni për këtë apartament, si dhe do kemi shumë apartamente të tjera në të ardhmen. Dhe ju falenderoj të gjithëve dhe shihemi në tjera video. Kaloshi mirë.